هي جنة طاب وطاب نعيمها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Allahun e falenderojmë, prej ti në ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë që Allahu Azza wa Jall gjunahet tona të na i fal, Allahu Azza wa Jall i mëmin të na i shton edhe gjithëve në xhennetul firdaus të na bashkon. Salat dhe selam mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam të dërgon, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij te në ditën e Kiametit. Të nderuar ndëgjues dhe shikues kudo që jeni dhe na dëgjoni, pikëpari shfrytëzoj rastin të gjithëve që ju përshëndes nga përshëndetje me përshëndetje islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ne dhe mbi ju. Për sot kemi shkëputur një ngjarje shumë me rëndësi, një ngjarje shumë të madhe, e cila ka të bënë me Ebu Hurairën radhiyallahu anhu, me një shok të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pasi që një kohë të gjatë ki ishte një voglush, një dashamir, një dashadashës i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ishte i vogël, por la histori shumë të madhe. Pranoi Islamin qysh i vogël, por ishte një dashamir i flakt i Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Aq zemrën e mirë e kishte, aq zemrën e gjerë e kishte, aq zemrën e butë e kishte, saqë edhe Resulullahi sallallahu alaihi wasallam bëni dua shumë të madhe për këtë njeri shumë të madh. Në kohën kur ishte i vogël, nga zemërmirësia e vet, nga ëmëlsira e madhe e imanit, kishte dëshirë që edhe nëna e vet ta pranonte Islamin. Pasi që nëna e vet në atë kohë nuk ishte muslimane, edhe Ebu Hurajra e dinte ëmëlsirën e imanit, edhe donte që edhe nëna e vet, pasi që e donte nënën e vet shumë, donte që edhe nëna e vet të qëndron nën këtë ëmëlsirë, nën këtë ëmbrellë të këtij dinit dhe të këtij sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndodhi një ngjarje shumë e çuditshme, çka pam se Ebu Hurajra, edhe pse nëna e vet hala nuk ishte muslimane, por sa kishte respekt ndaj nënës së vet. Një ditë prej ditëve shkoj të nëna e vet, edhe po i thot nënës vet, oj nëna ime, po kam dëshirë oj nënë ta them një fjalë, po merre prej meje, dhe pse jam voglushi jot, jam i vogël, jam i ri, po i nënën du. Subhanallah, çfarë dashnie të madhe kishte kjo fëmijë ndaj nënës së vet. Nëna i vet i tha, ha, tha, çka kije, trego nënës. Oj nënë, tha, po du, tha, që ti, tha, të kthesh, tha, në islam, ta pranosh, tha, islamin, tha, se unë, tha, du shumë, e nuk kam qef që nesër ti të bësh banore e xhehenemit duke mos e pranuar dhe mos ju kthy islamit, pra me e kthyen veten tënde në dritën e islamit dhe mu largu nga terri apo errësira e pabesimit. Nona vet në atë moment u nervozu atë shumë, pasi që nuk ishte edhe besimtare në atë kohë, edhe e qërtoj Ebu Hurajrën radhiyallahu anhu një qërtim jo të vogël, sa që në fund edhe e fyeti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ebu Hurajra u pikllua dhe shumë u mërzit, teresa shkoj të Resulullah sallallahu alaihi wasallam, i dëshpruar, i pikluar, i mërzitur, i raskapitur, edhe i tregoj se çka ndodhi. Edhe i tha, ja Rasulullah, oj dërgumi i Zotit, lutë Allahun që Allahu Azza wa Jall ta kthen nonën teme në islam. Bën dua për nonën teme, se nona jeme nuk është besimtare. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me zemër gjërsin e vetë që ka e kishte, me lidhjen e fortë madhe që ka e kishte me Allahun Azza wa Jall, e bëri një dua ku tha, Allahumme ehdi umme Ebi Hurajrate. O Allah, ullëzoje ja Rabbal Alamin, ullëzoje nanën e Ebu Hurajrës. Me të këthimet në shpi Ebu Hurajrën radhiyallahu anhu, duke pas besim të duaje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, po duke pas frikë të nëna vetë se a thu që do ta pret tash nëna vetë,
Kështu që kur hini e pa që dera ishte e mbyllur. Nona e Ebu Hurejrës radiallahu anha e vëreti se po i vjen djali, por e kishte mbyllur derën, edhe kishte marrën ujë dhe kishte nuën kofën me ujë po u pastronte. E ja dha një shenjë e Ebu Hurejrës tha që jam nxënur prit pak derisa të lirohem. La ilaha illallah. Ebu Hurejra nuk dinte se çka po ndodh. Koka nona të pastru, si zakonisht pastrohen njerëzit krejt, e kështu me radhë. Kur nona e kreu pastrimin, heki largoi kofën nga dera, shkoi dhe e noi mbulesën. Edhe më të pamurit e birit të vet, o biri jam tha. O biri nonës tha. Unë tha prej sotit e jam tha qëtër tha nona. Unë jam kjo. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Tha besoj dhe dëshmoj, deklaroj tha që nuk ka të adhruar askush përveç se Allahut Azza wa Jall dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërgumi i Allahut Azza wa Jall. Pra ishte një moment rëndësishëm për Ebu Hurejrën, ishte moment shumë i madh për Ebu Hurejrën, edhe u kthi, filloj të qanë nga gëzimi i madh, edhe u kthi te Resulullah sallallahu alaihi wasallam, i tha, ja Resulullah, ebshir, kat istajab Allahu da'watek, o heda umme Ebu Hurejra, o Resulullah, o i dërgumi Zotit, përgëzohu, tha se Allahu tha ju përgjish ta lutjes tënde, edhe nona e Ebu Hurejrës u bo muslimane, e pranoj Islamin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam falendroi Allahun azza wa jall. Çoi salat dhe selam mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe i tha ja Rasulullah. Pra Ebu Hurejra tha ja Rasulullah, lutë Allahun që të më dorë mua Allahu, të më don pejgamberi edhe nonën time ta dojnë muslimanët. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam luti, boni dua, me këtë lutje, shka këtë lutje figuron në librat e Islamit edhe ne po mormim sim nga kjo. Thapë nga me i sallallahu alaihi wasallam, Allahumme, habib, ubejdeke hedha, o zot, bane dashmë të ti këtë voglush, këtë vosrak, hubejbek. Sepse Ebu Hurejra thash pak maherat ishte i vogël. Wa ummehu, edhe nënën e vetë, ila ibadike el mu'minin, por bani të dashur të robërit e tu musliman. Wa habib i lehim ul mu'minin, edhe bani të dashur muslimanët e ta. Kështu që krejt ata shka lexojnë historijet e Ebu Hurejrës, edhe nonës së vetë, me dërtet janë historija, historija të dashura, edhe janë historija të dhimshme, edhe janë të pranueshme të muslimanët. Pra prej shenjave të imanit është që të duhen shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe të duhet Ebu Hurejra. Pse? Sepse për Ebu Hurejrën ka bon dua vet e Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, edhe për nonën e vet. Pra ta, këtë ngjarje e transmetoi Imam Muslimi, edhe dietarët kanë nxjerrën shumë përfitime nga këto. E para ishte përfitoi muslimanët se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam boni dua për Ebu Hurejrën. Edhe duaja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam aty për aty u përgjigjte Allahu azza wa jall. Çetra thot është Ebu Hurejra sa kishte dashni ndaj pejgamberit, po kishte dashni ndaj nonës së vet. Edhe pse ishte pabesimtare. Unë me pas kohë isha zgjeru pak të respektimi i nonave, se sa duhet të respektohen nonat e tona, po qofshin ndë njëherë edhe që nuk janë në Islam. Qa duhet me po me to? Vazhdimisht me përdor metodologjin e Ebu Hurejrës, që Allahu Azza wa Jall nonat e tona të i kthen në Islam të duhur. Nuk duhet të ngutemi dhe të gjikojmë në to, por duhet të bëjmë dua dhe të bëjmë sabër me to, se Ebu Hurejra e ngoj nonën e vetë në fillim, kur ajo e nënçmoj Resulullah sallallahu alaihi wasallam, po Ebu Hurejra mbylli gojën e vetë respekt ndaj nonës vetë, edhe shkoj të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, boni dua për nonën e vetë, edhe u bo nona e vetë një grua, një zoj, një banore e gjennetit, insha Allahu ta'ala. Qetra të është që Ebu Hurejra radiallahu anhu kishte gjelozi, pra nuk pa që kam i thonë në zetë, pa e mojti në vetat mlef, edhe shkoj të pejgamberi dhe u konsultu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Njëkohësisht, buhësësi
cilësia e Ebu Hurejrës ndaj nënës së vet. Edhe pse ajo ishte e vrasht në sjelljet e veta, por Ebu Hurejra, edhe pse ishte fëmijë, e dinte se kjo ende nuk ka hyrë në dritën e Islamit. Normal që njeriu i cili nuk hyn në dritën e Islamit, nuk e shijon ëmbëlsirën e tij e kështu me radhë. Edhe çetra është përgjigje e Allahut ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se si Allahu azza wa jall ju përgjigj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam më një herë me këtë lutje e kështu me radhë. Çetra thotë është ai i cili të bën zullum, mos e lut Allahun që ai më të bën Allahu më aktim me zullum, por lutë Allahun me të mira. Po kështu neve na ka mësuar ki Islam, kështu neve Islami na ka mësuar, ka të flitet ende për këtë temë, po duke pas parasysh se si Islami na ka edukuar neve, si Islami don që ne të bëjmë dua për nënët e tona, si Islami na ka mësuar neve që të i respektojmë nënët e tona, pa dhasht Allahu që i respektosh mi nënët e tona, qysh i ka respektuar Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, Allahu na i nderoft nënët e tona, Allahu na i udhëzoft si janë mësmi nënët e tona, Allahu xhennetul firdosin, dhe nasib na i bëft, edhe me Resulullahin sallallahu alaihi wasallam u takoshmi në xhennet me Ebu Hurejrën, me nënën e Ebu Hurejrës e me gjithë besimtarët e devotshëm dhe besimtarët e devotshme. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين. الله الله الله.